A pe shihni që Zoti të jep ma shumë se ti ça lyp për veten tënde? A pe sheh që Zoti ta do të mirën ma shumë se ti që ja don vetes tënde? Atëherë pse me u shqetësue? Pse me u mërzit? Edhe kur kështu i kallzon zemrës që Zoti t'i rregullon punët, Zoti ta sheh gjendjen tënde, Zoti ta din gjendjen tënde, Zoti i dëgjon hallet, fol more me Zotin tënd. E pse bre mu më ndodhin në trit M'u sprovu me smundje apo m'u sprovu me humbje të pasunisë. Pse po don Zoti me ta ni pak zonin o bukurosh? Po don Zoti me ta ni zonin e me lyp naj sen pej Zotit, e me i kërku falje Zotit, e me u pendu tek Zoti. E ça me bo, po fol more me Zotin tënd? Qysh me fol? Po fol more shqip? Në cilën kohë, po kur dush more ti? Në cilin vend, po ku dush more ti? S'ka te Zoti, orari i punës 08, 16, 09, 17, jo, s'ka kështu. Tanë jetën tane, Zoti është, çka? Tu të prit ty, apo bën naj kërkesë, apo bën naj pendim, apo i kërkon falje, e kështu me radhë, e kështu me radhë.